Përshëndetje të nderuar zonja dhe zotërinj miq të kanalit Këtu Flasim. Ju faleminderit të gjithëve për praninë tuaj në kanal dhe ju shpreh mirënjohjen time prapë për emailet tuaja, për komentet tuaja dhe për gjithçka që ju dërgoni drejt meje vullnetarisht pra dhe më jepni pra një shtys që unë të vazhdoj këtë që bëj pra. Okej, okay. Po fillojmë me filxhanin e një zonje shumë të sinqert, e cila më ka bërë tre pyetje të caktuara. Unë do t'ja bëj pseudonimin asaj do t'ja bëj pseudonimin Bredhi për çfarë arsye, sepse jeta jote nuk ka filluar me shenjat më të mira, pra që në fëmijëri ke patur disa probleme të vogla të në rrethin shoqëror, jo ti për familje, pra në cilat i ke lindur. Je mësuar pra të mbijetosh rreth këtyre problemeve, por ajo që nuk e mësuar është që familja, pra vatra, nuk është gjithmonë për të patur probleme, pra nuk ka për të patur gjithmonë probleme. Një familje është familje edhe kur ka harmoni, edhe kur ka pasuri, edhe kur të gjithë bëjnë atë që duan, pra është familje dhe mund të jetë më e fortë si familje, më e lidhur si familje, sesa një familje në të cilën dikush bën komand, pra dhe të tjerët duhet të binden. Nuk e them këtë as për ty dhe as për të shoqe dashur, e them këtë për vatrën e familjes, për atë që unë shikoj. Përsa i përket ditëlindjeve që ti më ke dërguar, pra, unë nuk jam astrologe, nuk punoj me ditëlindjet tuaja, nuk jam as samane, pra, nuk do përdor ditëlindjet tuaja, nuk do futem të shikoj hartën e ditëlindjeve tuaja. Uroj që gjithçka të jetë e bukur dhe gjithçka të jetë e mirë në familjen dhe në jetën tënde në pas të ditëlindjeve, pra. Ka një kurs për ata që mundohen të gjejnë të ardhmen e tyre nëpërmjet datave të lindjes, sepse në qoftë se do që të përdorësh datën tënde të lindjes, duhet të dish shumë gjëra në atë moment, pra duhet të dish ku ishte Luna, duhet të dish ku ishte Toka, duhet të dish ku ishte Dielli, ku ishin të gjithë planetet dhe çfarë ata të jepin aty. Dhe duke mos qenë në stil dhe shumë të përgatitur për një studim të tillë, është më mirë që këtë mos e dërgoni askujt tjetër, pra përveç se një njeriu i cili do t'ju thotë që është astrologe dhe do të mundet të shikojë pra hartin tuaj astrologjik dhe t'ju thotë se çfarë keni lindur të bëni pra në këtë jetë. Pra harti astrologjik është vetëm dhe vetëm për të gjetur pra qëllimin e hartis tuaj në jetë dhe jo çfarë do t'ju ndodhë më tej. Ato që dëgjoni në televizor për horoskopet dhe për të gjitha ato janë në vijë të përgjithshme. Shumicës e njerëzve ju ndodhin sepse atje kanë për të përqendruar vëmendjen, kështu që ato do të shikojnë që ndodhen. Atje ku është përqendruar vëmendja jonë, atje pra shkon edhe këmba, edhe syri dhe ajo na ndodh. Okej, atëherë. Kjo vlen edhe për mua dhe në këtë rast sapo më kujtove pra një nga mësimet më të rëndësishme që unë kam marrë në jetë. Ti më pyete dashur për çështjen e punës. Unë nuk e di se çfarë pune po kërkon, por unë atë që shikoj është që unë tek ti shikoj një ndryshim pra të drejtimit profesional, pra të objektit tënë profesional, një ndryshimi cili do të vi bashkë me kushtin, pra, një ndryshimi cili të do t'jap një gëzim të veçantë, pra mendor, do t'jap një angazhim mendor, dhe që do t'jel entuziazm, pra do t'jel entuziazm, dhe do të vazhdosh me këtë për një kohë të gjatë, por jo vetëm ty, por dhe bashkëshortit tënë, edhe një personit të tretë i cili është në ju, pra, do t'ju sjell pra gëzim, pra të është sikur diçka në gusht ju thotë që ju do të shkoni këtej, pra ju tregon me gisht gjithësia Zoti, nuk e di, ju tregon me gisht pra që ti duhet të shkosh këtej, pra sepse këtej e ke mirësinë, okay? Brenda në familje shikoj një situatë mjaft të rëndë.
Keni mjaft sy dhe ç'është më e keqja, keni edhe një zemër të thyer nga brenda në familje. Nuk e di a është zemra jote, a është zemra dikujt tjetër, por zakonisht një zemër e thyer pranë nuk e bën me qëllim, por krijon negativitet në të gjitha zemrat, në të gjithë të dashurit, në të gjithë ata që ndodhen në të njëjtin ambient, pra në të paktën në një hapësirë prej 1 kilometër rreth e rreth, pra, okay? Shikoj që vetë dy diskutojnë gjëra shumë të bukura, nuk është brenda në shtëpi personi, është jashtë shtëpisë. Sigurisht që personi tjetër ka një përvojë pak më të gjatë se ty, pra në gjenë, pra do mund tjetë edhe bashkëshorti, jo që ju keni ka një vitet diferencë, por në qëse nuk është bashkëshorti, është një njeri i cili, pra, me të vërtet, ju mendon, ju shikon, pra mund tjetë një shoqe, mund tjetë një vlla, mund tjetë një motër, mund tjetë një mama, një baba, pra është njeri i cili vërtet ju shikon, me dashuri dhe me dhimbje, shikon edhe atë gatishmërinë tuaj për të kthyer kurrizin në diçka, pra unë po hiki, me që këtu ka probleme dhe unë nuk jam, dhe unë nuk mund të ulem me këto probleme, pra unë po hiki. Jo, ti nuk e përtikur, sepse nuk e hikur, po personi nuk e shikon këtë, pra dhe ka një frikë në zemër për këtë. Nuk kanë dalë shumë gjëra e dashur, me kështu se keni pirë kafen. Ajo që ka dalë është puna e re, të cilën ju pretendimi i ri profesional, të cilin ju do të ndiqni, ka edhe është buri dakord, pra është ju shkon si person, do ketë sukses, ka sukses afatgjat, pra ata që shikoj jo që do merrni live shumë të bukura nga njerëz të cilët janë jashtë shtëpisë, pra lajmet të cilat ju a hedhin zemrën në ajer, pra ju a ngrejnë zemrën në ajer. Ata që shikoj është që janë ekonomike të filloj duke përmirësuar, e keme probleme përmirësime të të përmirësuar, por të filloj për duke përmirësuar. Shikoj dhe një tryez janë shpis të cilën mund të keni t'i kupra nga 10 ori. Është një tryez shumë e bukur, është një tryez shumë e dashur, është një tryez e artë. Shikoj një rrugëtim që do keni tani shpejt, pra diku do shkoni mbase për të kaluar një muaj pushime, nuk e di çfarë, por nuk e ka kthimi shpejt, pra kjo rruga. Shikoj edhe këtë rrugën, pothuajse 2 javë do rini aty ku do shkoni. Dilni me pak si ta them, të shkoj, që të takoj, si të vjej, por kur ktheheni me gëzim, pra, okay? Problemet që keni patur, pra ose që ka patur familja në të cilën ju keni lindur, nuk ekzistojnë, pra janë probleme që janë mbyllur, të cilat mund të kenë qenë probleme ekonomike, por mund të kenë qenë probleme shoqërore. Për këtë nuk jam e sigurt 100%, pra mos t'ju gënjej. Janë probleme të cilat janë mbyllur dhe juve nuk ju përkasin më këto probleme. Hapët krahët dhe fluturuat, mirë bët. Pra, vazhdoni të jeni e lumtur, vazhdoni të jeni e mirënjohëse dhe vazhdoni të bëni ndërpra, ndryshoni atë të profesionit, okay? Ja të shikoj dhe njërë në emailin tuaj çfarë më shkruani. E dashur bredh, të uroj të gjitha të mira, të uroj një jetë të bukur në vazhdim, të uroj gjithë shka të mrekullushme, pra. Në moshën që jeni, të ashtë pra pashe dhe datën e lindis, në moshën e që jeni, nuk është e kollaj të gjesh punë diku përveç se në shtetë. Nuk e di se si funksionojnë gjërat atje ku të jeton e dashur, pra në Maqedoni. Ato që di unë, që pashtë filxanit tënd, është që ardhja jote është mrekullueshme.
pavarësisht se në vatra të familjes pra thash është një person me zemër të thyer, e ardhmja jote është e mrekullueshme. Gëzoni respektin e njerëzve rreth e rreth, keni vuajtur pak në fillim, por tashmë çdo gjë është në rregull. Keni një dashuri rreth e rreth në filxanin tuaj. Uroj të gjitha të mirat, pra, uroj që plotësohen dëshirat tuaja, uroj që nëse keni fëmijë, pra fëmijët tuaj të jenë të lumtur dhe të suksesshëm dhe të shëndetshëm. Ju faleminderit edhe një herë për